Perfeksioni është personal. Është çdo gjë që bën jetën tonë më të mirë. Fotografo momentet e paharrueshme me një ultra smartphone të gjeneratës së fundit, kombinuar me planet One Ultra Max me çmimin më të mirë. Rrjeti One I certifikuar nga Omnitele si rrjeti më I mirë mobile në Shqipëri. Sepse për ne, perfeksion është t'ju ofrojmë zgjedhje dhe oferta më të mira vazhdimisht.